lashta në Iliri drini zinu na pas kështjënjë du. Gojdona e shëmtuar në vitin 1957 në Ramadan Sokoli në Malcinë e Mokrës, i ka shërbyrë Sonila Kapidanit për të shkruar libretin e përradhës balet Lihnida. Përmes gjuhës së trupit, koreografja Rudina Demaliaj sjell një shfaqje të mbushur me ngjyra të forta, spektakli dhe argëtuese. Nga ana tjetër, ajo jep edhe mesazhe të rëndësishme për mbrojtjen e ambientit. Edhe pse është prradhë dhe është e shkruar aq bukur dhe përshtatur në balet, sjell mesazhin e nevojës që njeriu ka për të patur ujë, që është jeta, dhe mesazhi që vjen tek fëmijët është që ne duhet ruajmë tokën. Në baletin me dy akte, koreografi rrëfen historinë e liçenit të Ohrit, ku ndërthur baletin klasik me atë modern, por duke ruajtur edhe motivet shqiptare. Tabloja parë paraqet fshatarin i cili në gjithë rrugtimin e tij për të gjetur ujë, pra gjithë mundi i tij për të punuar tokën, dhe në pjesën e dytë tregohet se si vajza kërkon për të ndihmuar fshatarin dhe shtojzovallet dhe gjarpi që ruan burimet, punojnë që të, në fund fare ujrat të shpërthejnë dhe legjenda e liçenit të Ohrit kështu vjen. Shfaqja do të jetë në skenën e teatrit të Metropolit edhe në datat 21, 27 dhe 28 maj, gjithashtu dhe për festën e fëmijëve në një qershor.